Në disa pamje të tjera më afër dalohet që pas kësaj ngjarje gruaja shtulur ngjitur me partnerin e saj duke lëdhatuar qenien dhe duke i folur pronarit të tij. Kryerja e marrëdhënieve seksuale në publik dënohet me 2 vjet burg në Australi, por nuk dihet çfarë do të ndodhë me çiftin kundra.